Përshëndetje. Disa ditë më parë, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës denoncoi një mashtrim të shëmtuar të quajtur Let's Talk Together About US 24, një platforme rreshme që ofronte viza studimore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo skem manipulimi dhe hajdutrie drejtohej nga e dërguara e Partisë Socialiste si drejtoresh në gjimnazin Qemal Stafa, Klotilda Jaupi. Si drejtoresh patronazhiste, ajo është lidhje afërt edhe me deputeten socialiste Ermonela Felaj. Pjesë e këtij mashtrimi ishte edhe mësuesja e anglishtes në gjimnazin Qemal Stafa, Valentina Lamaj. Kjo e fundit ka bërë një deklaratë publike ku thekson që ka qenë pjesë e platformës, po përgjësia nuk është e mësuesve, pasi ky program është vendosur në mënyrë kolegjale nga institucionet përkatëse. Kjo nënkupton se leja për programin apo mashtrimin është dhënë nga Ministria e Arsimit. Të dashur qytetar, si që dëshmua me skandalin e onkologjikut, edhe në rastin e mashtrimit të gjimnazistëve me gjoja viza studentore në Amerikë, janë krerët e sistemit, jo bishat që i mundsojnë skemat të tilla. Ky rast fakton jo vetëm degradimin e shtetit që ka ngritur Edi Rama, por se si ky sistem është ngritur për të vrarë edhe shtyllat mbajtëse të një kombi, arsimin dhe shëndetësin. Rilindja i mori mësuesit dhe mjekët dhe i futi ashtu si zyrtarët e saj në tregun e zi të vdekjes. Kështu ndodh kur kryeministri vet blen shefin e kundër zbulimit të FBI-s, kur merr në punë shefin e shërbimit sekret romun, kur takon në zyrë komisarin financiar të Sinaloas, kur e mbush parlamentin dhe bashkitë me soj sorollopin e basifondeve të shoqërisë. Rasti i gjimnazit e mërmirë që Qemal Stafa dëshmon edhe një hipokrizi të rilindjes. Rama, ministrat, drejtorët dhe patronazhistët e qeverisë stërbetohen për dashurinë për Amerikën, por janë gati ta shesin për pesë para. Pa turpësia dhe guximi për të luajtur edhe me logën e qeverisë amerikane duke korruptuar simbolikën e saj haptazi, dëshmon se të majtët e urrejnë Amerikën me pasionin e atyre që e kanë urryer për 45 vite kur i shërbenin komunizmit. Partia Demokratike e dënon aktin e shëmtuar të korruptimit dhe mashtrimit të rinve shqiptar, si dhe përdorimin për këto qëllime të simboleve të aleatit ton strategjik, dhe u bën thirrje organeve përgjegjëse të hetojnë deri në fund dhe deri në maj këtë mashtrim të turpshëm. Për qytetarët që nuk i panojnë këto mashtrime, që i përbuzin këta hajdut, le të bashkohemi në betejë kundër të keqes në protestën në 11 korrik ora 8. Faleminderit.